Leonida, të përshëndes, sa është numri i personave cilët janë regjistruar këtë vit, të cilët janë degët e tyre më të preferuara, ose cila është ajo degë që është preferuar më shumë nga nxënësit nga studentët, dhe çfarë thonë ata? Pse zgjedhin shkollë profesionale? Përshëndetje Fabiola, në fakt arsimi profesional tashmë po josh gjithmonë më shumë të rinjtë të cilët vazhdojnë në studimet e tyre, ashtu ka ndodhur edhe në shkollën profesionale këtu në qytetin e Durrësit, Beqirçela, ku për gjatë të viti ka patur një rritje të numrit të nxënësve të cilët e frekuentojnë këtë shkollë. Vetëm në klasë të 10 për gjatë këtij viti 2024-2025 janë të regjistruar në klasën e 10 400 nxënës të cilët kanë zgjedhur degë të ndryshme të kësaj shkolle, të cilat janë shërbimet e mjeteve të transportit që zënë pjesën më të madhe të frekuentimit me rreth 40%, ndërsa më pas është elektroteknika, e cilat ajo ka një pjesë të mirë të nxënësve të cilët e frekuentojnë këtë si degë. Teknologjia e informacionit, termohidraulik dhe mekanik janë tre degët e tjera të cilat gjithashtu nuk gjelen pas përsa i përket të numrit të regjistrimeve për gjatë këtij viti shkollor. Është një shkollë e cila i ka të gjitha parametrat bashkohore me disa laboratore në ambientet e saj të bërë. Është investuar. Është investuar dhe është një shkollë e cila është mirëmbajtur gjatë viteve të fundit, sepse ka një numër gjithmonë në rritje të frekuentimit të nxënësve të cilët e kanë më të lehtë për të dalë në tregun e punës më pas nëse kanë një zanat ose një diplomë të kësaj shkolle profesionale, të shkollës profesionale Beqirçela këtu në qytetin e Durrësit, që janë nuk një vetëm në Shqipëri, por në mbar Evropën. Pra, nëse merr një diplomë në këtë shkollë, pothuajse zyrt e punësimit i ke hapura pothuajse në mbar Evropën. Nxënësit janë shumë të kënaqur që zgjedhin këto degë për arsye të ndryshme, por arsyeja kryesore është pikërisht është tregu i punës, i cili është më pranë nëse përfundon një shkollë profesionale, e ke më të lehtë për të dalë në tregun e punës dhe për të vazhduar me të jetën në profesionin që dëshiron ose në profesionin që ke zgjedhur që të studiosh. E kuptoj. Ndërkohë Leonida, ti ke folur edhe me drejtorin e shkollës profesionale aty në Durrës, e ke marrë në intervistë, le ta ndjekim. Shkolla profesionale Beqirçela e ka nisur këtë vit shkollor 2024-2025 me një numër në rritje të regjistrimeve në klasë të 10, përsa i përket numrit të nxënësve qoftë nga rrethi i Durrësit, qoftë nga rrethet e tjera të vendit. Shkolla aktualisht numëron rreth 400 nxënës të regjistruar në klasën e 10 dhe ne vazhdojmë sërish të kemi regjistrime deri në datën 30 shtator. Regjistrimet janë të hapura për të gjithë nxënësit që dëshirojnë të regjistrohen në drejtimet që shkolla Beqirçela ofron dhe janë të mirë pritur për të bërë pjesë e kësaj shkolle. Për sa i përket drejtimeve, shkolla profesionale Beqirçela ka 5 drejtime mësimore dhe 2 kualifikime pas të mesme. Drejtimet mësimore janë shërbime mjetësh transporti, ku ne kemi numrin më të madh nxënësve të regjistruar në klasë të 10, por jo vetëm, në të gjitha, edhe në klasat e ndërmjetë dhe në klasën e 13. Në shërbime mjetësh transporti përbën rreth 40% të numrit të nxënësve në shkollë, dhe pjesa tjetër pastaj drejtimi i dytë më i kërkuar në shkollë është elektroteknika, teknologjia e informacionit mandej dhe komunikimit, termohidraulik dhe mekanik. Përsa i përket të dy kualifikimeve pas të mesme, ne këtë vit kemi miratuar, Ministria ka miratuar kualifikimin energji e rinovueshme, e cila hapet për herë të parë në Shqipëri, jo vetëm shkollën profesionale Beqirçela, por në Shqipëri, dhe vitin e kaluar kemi hapur administrim dhe menaxhim në autoservis. Kjo vlen për gjithë ata që kanë mbaruar arsimin e mesëm profesional, por edhe të përgjithshëm dhe kanë një eksperiencë pune në këto fusha. Mirë, Leonida, të falenderoj për këtë raportim dhe intervistën e realizuar.